pa. A pësha. Stresi. Stresi ja fitnesi? Stresi. Se shfar stresi ki mërë ati? Ha? Shfar stresi ki? A ndë të rega? Stres që s'kum po skur. Qa stresi, për që s'ki po skur? Ma i dhe ma detoja. Ha? Ja. Stres bëm me emocione. Ke emocione të mira të keqe? Mira. Qfar emocione? Paljas. Sun pirenite, amë të mira. Ha. Ma ke lohë në karrikën atë, që ke bon? Bje hi me teshat lakta. Po, që me botës? Tash, ku shë lohë në lakta? Tash, më s'ka pojnë diku shumë. Jo, unë e që është dujnë. Po, dhe, mos e kështë ta shpitemës, ha? Ska, po, s'jam të e që pitemës, heç. Emocione të mira, do me thonë. Po. Po, s'po dhe me rëndit. Po, isë më kanë mojtë kur. Dhe isë a vërteta. As, për dashuri, a për shoqni, a për... Qka? Për dashni? Për dashni, a unë dashurua? Ose a lo që si dashurin tine i që shekshi kina pa dikon kina dashuru që shto? Pomen. Ja, janë të pomen, jo, se kisha pas për fillimit. Pa, që apë të bëllqen? Kisha pas për fillimit, kështu në pomen. Po në ardhë, qështu se këmë posë kërë? Qështu? Qështu se këmë posë kërë, për qëta? Qështu se këmë posë kërë? Qështu me mardhë. Dëshëria? Po. A po të vëmë barë ke... A po të vëmë zemra, bum, bum, bum. Zemra po. Në barë ke jo, a? Barë ke pëmë banë... Se undë. Undë a flutrat? Undë, undë. Flutra. A po në shëke dhe flutra? Herët.